Përshëndetje mësuese Marta. Mirë se gjatëm. Mirë, shëhet, po kalon? Ju jeni mirë? Mirë, mirë. Mirë kemi ardhur. Sa po e kryve mësimin, a? Po, procesin mësimor. Zakonisht në orën 10, përfundon ora 6 dhe derisa u përgatitë dhe. Çish kalove sot? Shumë bukur, si çdo ditë. Koha mirë. A keni ditë e ngarkuar? Nganjëherë jo sot më lehtë, se sot kam pas vetëm 3 orë, kështu që ka qenë mirë edhe kam pas aktivitetet në lëndën zgjedhore, ka qenë më lehtë. Unë po thirrim mësuese Marta se kështu të njeh gjithë rrethin. Po, ashtu është edhe emri, titulli më i lartë se mësuesës ka. Po ti përdyshe e profesoreshe dy lëndëve, kemi biologji këtu në shkollën dëshmuar të rastit në fshatin Kabash. Jam këtu që 35 vite, dikur ka qenë shkolla e përbashkët në fshatin Kushnin, atëherë është quajtur Qamil Guranjoku, ndërsa në vitin 2009 është pavarësuar shkollën vete këtu në Kabash, atëherë është mbrëmë emrin dëshmuar të rastit. Nësë aja sot e mba në emrin isë një temaj, ishë në zanë si jemë dëshmorë. Kontributi jëtë në edukimin dhe arsimimin e gjeneratave tëra është që 36 vita? Po, vitin 1989, 9 vjetë jam aktivizu, edhe si arsimtare edhe si aktiviste, drejtat e grave, motrat qëriazi, edhe ka qenë në vitin 1990, Këshilli i Pajtimit Gjatë dhe nga aty bashkë me aktivistët asan. Pra ti ke qenë gjithashme gjatë të rjetës tonë. E jam mundu, po, ku ditë shojnë. Mësuese Marta, na po hypim në kartoni, se ti kemi na vizitë dhe kemi në shumë një fshat tjetër, a? Atje dhe ku jetën ti? Po, unë kam lindë në Bregdri, po në Zym, bashkëtje lokale Zymit dhe në Zym kam kry shkollën fillore dhe dy vite shkollës mesme. Kështu që, në manë në Zym është qendra e fshatit tonë, na jemi si lagje që kënë ardhë për shkak mungesës ujit, para 7-8 vitet prindit mi kanë ardhë në Bregdrini dhe është formulu fshati Bregdrini që quhet për shkak afërdrini. Për nëshi gjitha organet shkollën gjitha e kemi në zëmë të asë. Po, ubo, hajde, na po vazhdojmë. Vazhdojmë. Mësuese Marta, pra na jemi në rrugën për në Zym, atje kemi me shku me folë pikërisht në vendin e ku jetën ti. Tash na këtu në fshati Dedaj, vazhdojmë për rrugën e re për Zym. Po, okay. Sa është rrugë shumë e shkurt edhe keni fat me pa të rrugë të re, se për shku në Zym për para është për shku në Gjonaj për shtaj. E po na erdhëm nga Gjonaj janë po, dhe, pra qenë ka një rrugë ma shkurt. Po, ma shkurt. Sa vjeqare e Marta? Une jam e lindur gjatë e 7, shumë dhe më thonë 57 i bajme 10 maj, edhe kështu, duman, por qëllimi i landës ka qenë se mi zbulu talent, dhe ka shumë. Nuk dini sa me të rëgu 35 gjenerata, kjo është gjenerata 36 që e për cili, nuk di sa talenta mu kanë shu, si të mas vajza, që nuk di që me përshkru. Janë shu? Janë shu, s'kanë shku në shkollë. E pse ka ndodhë mësë me shku në shkollë? Po, i përshini shfar të areni ka qenë. S'ka pas rrugë, s'ka pas autobus. Shka transportit, për shka transporti, rrugës, mentaliteti, po. Rruga, pështu si sërb, fara se ndërzu për asin. Po, a ndodhë kjo tash edhe në gjeneratë? Jo tash, tash po e ndërlidhi me aktivitetin. Vitën 1990, kras aktivitetet e ka ardhë dhe shushata për zhdukin alfabetizm u të qerazi. Po. Shkur trup ka nërë motrat rrugova, safetet dhe këbale rrugova, dhe kanë bërë degën në Ramaj të Asit. Kam qenë në dhuna aty, na kanë thirë krejt mësuset dhe kena pas me regjistru vajzat dhe gratë që s'di një shkrim lecim. Po për fatë tonin, shumë pak vajza kanë dalë në asë që s'di një shkrim lecim. Po, pra ndaj na, me motre të rëgova, masase aktiviteti i kënë dhënë mision vetit me vazhdu, me emancipimin e vajzës asjarë. Me që ato e kanë prejardhe nga rëgova Asit, edhe në vitin 1994, mas i ka ndru jetë në rritin Logja bashkëshorë tisa fetës, i këpa dhe Rëgova është kësuj nga Shqipëria, ju ka bashkëngjit motrës dhe kemë fillu aktivitetin 94-95. Puna parë që kemi bëhet takimet me gra, edukimi shëndësor, kursi për algjepsis dhe puna e dytë me komunitetin e kemi hapë gjimnazin në Gjonaj. Pastaj shkollën një kësisë në Romaj, në Zymë vetëm ishte dhe kur frungë të tri shkollat mesme, e kanë kalu në mëjë. Rolli ti madh ka qenë ndër vite edhe në fuqizimin, ngritjen e zërit, po dhe emancipimin e kamë. Ajo ka qenë prej, se kam kryshullën e mesme.
E tjeri sot, a i ka qenë misioni i parë. Por nuk, normalisht, se nuk i kemi bën vetëm për vajza ato shkolla, edhe për djemë. Tasha, e jenë dhe engazhume në rjetin e grave? Po, shoqata Mudra Qiazi e ka mbyllë misionin në vitin 2009, mm-hmm. do më thonë aktiviteti para luftës, gjatë luftës, edhe mas luftës në Krushet Vogël, me gratë e veja, edhe në 2009 kemi kalu komplet në rjetin e grave, ndërsa unë kam themelu shoqatën e re, vazhdimësi po me emrin të ri, Femra Vizionare Shekullin Steni. Sa qëndrova pak në fshatin Kavash, dhe më thanë që Marta zdoher ka bo për tjerët shumë. Pra, zdoher i ka qitë të tjerët për para vetës ndoshta. Edhe, qështë ka qenë ndoshta kjo, ku e merë të vullnetin me bo shumë për tjerët, pra, si për gratë, si për shëshninë, si do mos për hasin, këtë rëthinë. Qësh është kjo ndjenjë për ty, sepse jo shumë e kanë qëtë këtë vullnet? Nuk është letë ti veç me mëndu veç për të tjerët për vete. Jo, dëshira e madhe, vullneti, jam dhe misioni që e kam dhënë vetës. Do më dhënë mësusja, pastaj Nën Tereze, humanistja e shumë tjerë, Bote Drogova e tjerë. Atyre unë, do më dhënë, nëse unë vetë kam rrinë me ba për vete në teme të luftu, vetë, dhe më përkrajnë e babes, atyre kam thonë vajzat kanë nevoj mi përkrajnë dikush. Këtë fshatë ku jena ti jemi... tashme ju bua dhe kryetare e këti fshatë. Bashk me... Dhe jo vetëm. Po, që këtu është shëngjerë që fillan. Sa e shvilluara këtë fshatë, tash ki edhe përgjithsi të reja? Po, infrastruktura, dikur rrugët kanë qenë me vetë iniciativë. Tash, do të shojmë, janë projekte në zhvillim e sipër në komunës. Këta janë shumë donatorë të mirë, vetë ndërtojnë, vetë rregullojnë, po tash kam insistu që komuna dhe ka fillu komuna, tash i dërgoj këtë i fshat. Hajde mësuse Marta, mbretëm në fshatin Zym, fshatin tënd. Po, kjo është fshati Zym, fshati... Hajde pra, qëto, pamja shumë e bukur. Se Marta ati për pas fshatit Karashin Gjergj, cilin e pam teksa ardhe me vetur, ti u dheq edhe fshatin Zym edhe... Fshatin Bregdrini edhe fshatin Krajk. Bregdrini, Krajk, Zym edhe Karashin Gjergj janë 4 fshatra... 4 fshatra bashkësi, fshatra në një bashkësi lokale po, të rejë. Cilat pra ti e ke marrë u dheqin tash së fundmi, a? Po, si grua. Po, me votimet e fund... Qfa ndjeni është mi u dheq 4 fshatra një grua si ti? Nuk e di, tash nuk është letë, por unë po thuaj se tani jetën më është rradhë, kur më qenë drejtori i shkolle, kam qenë vetëm ja femër, në domën krejt më shkoj, por është shumë me rëndësi për fshatin Zym, si një fshat i vjetër, ish komune Osit, e banorët me traditë, me kulturë, prej Pjetër Bogdanëve, Pal Hasi, kështu me radhë, Katarina Recipi, domën, ky fshat ka dhënë gjithmonë diçka të parë, ka dhënë aktorën e parë shqiptare. E është përgjësi, për mua është përgjësi. Nuk është letë, po është përgjësi. Por nuk besoj që kam e qenë pëngesi si femën, por për krajën besoj e kam pas edhe më kanë votu. Janë njerës, shumë janë aksionista, që e dojnë vendin, po shijet, ndërtimi, shtëpive, vazhdimësi, edhe pse jetojnë, punojnë në Kroaci, në vendet tjera, vinë ndërtojnë, vinë për festa, për dasma, për zjafete, dhe manë. Po rikthejen, pra. Po rinjallim Zymin bashkë me natyrisht banorët, edhe më kam e dhënë maksimumin, përvojën time të madhe që kam për këto 4 vite, natyrisht me përkraje kemi e ba për 4 fshatrat, jo veç për Zymin. Pra edhe nga këto fshatra, shumica janë që jetojnë pra në për vendet tjera, për rendimore, shko ku i veprimtarisë të tyre që kanë me furra si bukpjekës, dhe me thanë është veprimtari tradicionale e këtyre anëve. Edhe po me gjitha të pra, si që të regove ka tilë që po vinë për investojnë, pak të përndërtojnë shtëpi, sepse këto anë ka shtëpi shumë bukura. Suse Marta, tash po vazhdojmë tek shtëpia jote. Po, tek vendinja ime dhe... Me vazhdu rëfimin edhe atje. Po, edhe në Bregdrini edhe në Krajku që janë promi po. Po. Pa tjetër, falenderoj shumë, pa tjetër. Thank you.
Mësuse Marta, mbritëm edhe në vend lindjen tënde, edhe në fshatin ku ti jeton, pra Bregdrini. Një natyrë super e bukur. Kushijet këtu nga gjinit gati. Me nejt për pak minuta këto. Edhe me shiu këtë ajrin dhe këtë natyrë dhe këtë pamje. Edhe këtë qëtësi kasht madhe që mbizetron këtu. Ti ke lindë këtu, a? Po, unë kam lindë këtu në shtëpin në kullën e vjetër, kur kemi qenë bashkë me agjen edhe familia jonë. Pra, edhe një 4-5 vjeç aty, pastaj baba ka ndërtuar këtë shtëpinë edhe këtu jam rrit. Dorsa tash e kam marrë shtëpinë time pak më poshtë. Ti ke qenë mos me lshu, pra, jo, jo. Dhe ke ndërtuar shtëpinë tënde më poshtë. Po, tash pak më poshtë kam. Kemi më shku me vizitu dhe shtëpinë sepse i ka disa karakteristika mjaft interesante që kemi më zbulu pak më vonë. U bë mirësinë të mirësor për çdo gjë. E këtu jeton pra tek i nënën ende gjallë. Po nënën vllai madh edhe. Hajde po e përshëndesim pak nënën tonë. Ta shohim një herë është. Ta thirë. A i në mëra, nënë? Nësë, mujtë dajra, ka qërë, njëse, të plakës. A i në mëra, nënë, apeta? Dili minutë, qëtë, vetë ja? Hajde, dili minutë. Si e bëhe mëri, nënë? Mëri. E, jo, jo, Maxi. Jo, urt, urt, urt. Frigoj. Urt, Maxush. Maxi. E, sa firë kena? I lidhëm. Po po, jo be, kështu qeni urtën kë. Maxi, ja kemi e këto qimit se këpas shumë ja kemi pastru tash. Maxi. Ajde se dulj, nona jote. Përshëndetje, zoj. Si e, aje mirë. Si pëkallon. Qa komër e qeni edhe mu dhe më vëturë. Qeni ju atësaru pak që na po, për është që jemi shumë të huj për kësaj anë. Bal. Na imi arë sot me vizitu vendlindje me mësuse smart, me bo një historie me ta, me më na rëfima shumë për jetën edhe kitë vetë në tarinë e saj. Edhe na të regoj që nënën e kohen dhe gjallë edhe mjaftë të fort. Sa vjeqare je? Mjaftë të fort. Sa vjeqare je? Sa vë mjeti. Kësha jetë një... 60. Së dhe pytë femër sa vjeti kapshë, së tregon kjo. Së kapë gjef, mja kalëzu për ku vishë ty piti kalëzaj. 81. 81, me të vërtit. Me 20 që në majë bërë. Me të vërtit, po duke shumë e re, shumë shumë e fort. A ti ndë një problem shëndetësora jo? Jo, jo, kam ka një herë. Kjo rritë në zëmë, leo rritë në zëmë atje o martu këtë të me. Po, a vesh po ndikojnë te për shumë pra dhe jetesa në zona tila të bukra, si që është tjo. Ushqimin bio na kena, krejt. Krejt bio, ushqimin, atyra, ajre. Na ku gjozë blejmë, mre krejt, i kemi tona. Që është me pas Martën Vajzë? Martën Vajzë, une jam me knashe, jam ma knashe, ma s'kam ku më shkuen, që kam rrinë te i këton. Po... A ka diçka që t'kam bet pikë për Martë? Ka jetë, po shka me bëtë është. Shka është aja? Shka me t'kallëzhu. Po të regojna? Jo, isu t'kallëzhaj. Për që maj vizvese vetëm. Për që ta? Ti ma së rej vetëm. Po në zëmë kretë pjasht ishin vetëm një panë ta. Në s'kam qefë më konë vetëm. Martë a ka qëtë me jetu vetë? Zëti në helë, të ka në. Ta, dy vitët. Atyre, shka të folë, zuti. A o mja keqë, a më të folë mja keqë. Po, kjo është realisht gjithje njërjot, me jetu vetë, me jetu me dikënd. Ju salë të kja, për të ashtë të bo, krejtë që është to. Pa, është legjë natyres, pra mu martu, me jetu me dikënd, po me gjitha të. Shka kujtove. Pa njerës që dëshirojnë me gjithë me jetu vetë. Ja, jetëm s'ko. Së pëbajtojsh. Endë së pëbajtojsh. Ani, vetë e ka marë zoti ata, njerë e ka falë, njerë ka me marë. Ti jetën... As kina le bashkë, as kina më degë. Po, jetën me vlau në nusën e vlau, pa ata pasë ndalë, dikon. Po, kanë shku të nona veta. Po, po. E dhonë që të jam, po... Pak të ne keni ofër, Marta ju gjindët për gjithë shka, kjo bënë gjithë shka për tjerë, të sidomos për familjen e vetë. Po, aja, që ashtë të tashtë, po, unë e po thamë, të që e moj vizvisa, as djeli vlavt, as njipi, as tërnipi, as kërkoshit. Aj, se shkojmë ka shtëpit, pleqme, përgjimë. Se li e ka fatin e vetë, edhe mundet me u gjinë në jetë. Kam njipa, mesa, as tërnipa, që... Po, plët.
E, a, po uli më pidi shka. Jo, se po ecim. Jo, na po vazhdojmë. Shumë faleminderit që shka të më dëshirë me taku. Fola shumë, ha? Jo, heq pa me rak. Ke shumë gnatësi më taku. E shëndet edhe shtmira. Ai, non, se... Po shkoj vitë për cilik. Po shkoj po e shohim edhe shtëpinë e martës. Po kanë gjetur bosh. Ani, ani, çka e më ani, shqyr. Çi u pa mort ai uve. Marta, ti po më duket që ke shumë vetit nënës tane. Po, një grua burnore dhe shumë e mërshme. Ma shumë i kam gjo nënës nënës. Dhe kjo po nënës nënës po gjyshja. Kështu kopja dhe ka qenë mjeke popullore pa shkollë. Po. Ta nëreqka, edhe kjo po bolë, po ajo ka qenë shumë e gjallë. E krejtë më thënë që unë e kam rri, se ka vdikë në kohën luftës, po dhe kështu krejtë këtu asë i thënë krejtë asaj e kinë gjallë. Dëmanë ka qenë, ajo, nuk ka frigu hiqë. E kjo nëna, si këtë nënat, pak ma shumë frigohet, a përvrinë, ka të vezvesnat, gojlë. Marta, kje pas ka një pikë kështu njëtë po. Pse Marta sështë martu. Po, thashtë në kjo ka tash mund të ju, martu si më pa qenë si këtë qikët e asë. E martë, nëse mundemi me të pytë, e pse ke zgjedhë pra mësë me u martu? Po shiko, jo, në kohën kërë kam kry shkollën, atërë kam mendovi që më përnu, me ndimu njerës me aktivitete, më nej, jo lufta, jo anaj rëthanat, edhe, shtush, pasaj u bo vornë dhe. A je pishman për këtë pjesë? Jo, nuk jam pishman, po unë nuk jam kune asaj, se jo është ligji natyre, se kur du shtush, po mirë ndihem, nuk e kam problemat puntash. Nuk atyre s'ka mendu që ka përmënda nana për pleçni, se ka mendu vëqë më përnu, më angazhu, më indimu tjerve, po ka zgjidhje dhe për atë punë. Po, sigurisht, e ki fatin që e ki nanën, i ki vlezrit, i ki nipat, mbesat, edhe nuk i vetë me që thate. Personalisht nuk më pëngon e e punë, si në parë, ka rrasë kërë një është keshë për familja rrethi, për shemë, po unë i jo, se nuk e marë rrata. Për posë në nësa, ke posë ndo njerë presion ndoshta dhe prej rrethi, para gjukime? Jo, para gjukime, po, a presion jo. Po, para gjukime, qështë jo krejtë, upë, se si martu, qështë kje gru, mësë më martu, po, ja qështë jam martu, ajtë. Ka qenë gjithë ajo të, dhe duhet respektohet ajo prej gjithë së cilit. Edhe më bliqët dojnë, që janë shkollume që më dojnë shumë, që mësë me lanë pasarës, e po, s'ka lidhje mërë, s'ka lanë të rejtë, s'ka lanë një pasarës, po, ka lanë shumë fëmi të botës. Në më thonë, nuk e kam atë problemë, në, që s'kam priu familje të tine. Kam një pa meza plotë edhe krejtë rritin shëshnin. Në zonë, sa gjenërata, në më thonë... Ti kime lanë emër, përshka këtë veprimtarisë dhe punës mundetarë. Atjere s'kam Nina mirë, nuk e kam problema ta. Se nuk mungesin e fëmive, i kam shkollë, familje, e kam, kreti i kam, dëmonë, nuk më brengu. A mendojnë ndështa kjo mungesin e fëmive tu se ke ndje përshkak që punon qdo dit me fëmija, ka ndiku edhe kjo? Ndështa ka ndiku, po jo, zhjede e me ka qenë kjo njerë, me punu, me mri, i po dhe pastaj, s'ma kam armenja për shemëll, se kam ditë se kam ujtë më metë mrapa me aktivitetet dhe me karrierë. Se nëse martu është ki familjen gjysa kohës dhe të amë shku me familje. Pra për kushtimin dhe i familjes dhe duhet t'ishte i madhë. E parë që ma mirë është me vazhdo kështu, një e mirë shumë, thash, fëmit për mu janë gjithë shka. Ajo është rëndësishme, me undi mirë për atë që e dhe atë që bërë. Shumë mirë ndihim, bile thash, ma mirë ndihim që jam arsintarë, se kërëm kontrejtorish. A po, a? Po ma përknasi jam më punu me fëmit. Ata janë shumë të padjallë Unë që 35-6 vite, kur s'kam probleme me fëmijët. Unë nuk di kur isha në Telezar, jo s'po ngojnë fëmijët, jo s'po rinë urt, jo... Jo, mërë fëmijët shumë mirë. A dojnë fëmijët? Dhe që dojnë dhe i du shumë, por më respektojnë shumë. Se nështë a keni pytë fshatë, dhe më dhona ata ishini, klasë 9 janë 2 metra, gjatë pa, asa më respektojnë. Kur s'ma këtejnë fjallën, kur nuk më bajnë zhurëm, kur... Normal, gjatë jetës, gjatë punës, si drejtoresh, ka pas në heras, kërë në dash Ato janë momente që pasi shumë. Ama në orën ti me mësimore, orën dhe mi jam mësimore. Unë i kam dhënë atë ditë që ma këtejnë mi janë të fjallë nëse që së nëmaj e orën e në shajtë ditare. Ska shansë teorikë, heqë. Ska ndodhë asë jarë. Heqë kur, asë besoj që kam ndodhë dhe 7-8 vite këtë anë pëzjarë. Se kur hysh në orë dhe ju prish orës në danës dhe mirë ata të ngojnë, kur je papësirë ata, po e në të mijën ata. Sigurisht. Këtu po dojmë me marrë dhe një histori të ndë të kontributit gjatë luftës. Cili ka qenë ajë, me qenë se jemi bashkë këtu në vendlindjen të ndë? Po, do manë aktiviteti nuk është dërpreja të luftë. Ne kemi qenë fshati i organizum, ka qenë këshili do manë emergjensë. Unë kam pasë edhe vlau në shtarë, në shtinë që në edhe kam qenë shkolla në kushtinë ka qenë
si më thonë, qerë dhe uqështrisë që ndërë, kanë frejt luftetartë, aty natën edhe kanë galu, duman, kemi pas atë lidhjen organizative, dhe përvoja ime, më të qirazi, para luftës, edhe kam shenë unë edhe në Bosne, kam vizitu, për mes shqatës, gratë edhe kemi pas, ka luftë edhe pasojt e luftës, edhe kam pas shumë trajnimit. Dhe me datën, kur ka fillu 24 mars bombardimet, në 25 mart, mars kanë fillu mundez, disa shtepin, krushet madhe, krushet vogël. Që kjo krushja vogël, e krushja madhe, atë një opirana. Dhe me datën 26 mars, ditën e premte atë e ka qenë, kur imi zgjunë më njëz, krejt ty me flakë dy krushet. Dhe një natë para kanë ardhë disa njëz kështu njërë, që kanë ikë njërë instiktive. Po. Edhe i kam thonë, ku janë banorë, se na imi njoftë. Thot, janë grumullu krejt në krye fshatit, krushe vogël, që jeti. Dhe në orën 12, me 26 mars, e kam pa kolonën e grave dhe fmive të në shrutë të poshtë. Edhe kur i kam pa që kanë fillu më arë kadrini, kam folë me babën, me qike në hajtë, me djallë në hajtë, me vlaun, këto gratë të shkumi më arë të drini se kanë me metë të drini. Se mujnë ata më arë me, prapë me më arë dhe njerë me i provoku. Edhe kemi marë traktorin, E kemi këtu traktorin, hajtë, po, shojmë traktorin. Që? Traktorin... Të qysha atëherë ke vozit traktorin? Po, kam vozit shumë e re. Po... Unë vetëm dejtë e drini përshkak se vlau nuk gudzoj ke... Për mësë ma marë ushtria, vlau tani ka orë më ka një mu të drini. I njëti traktor, është? Po, që kjo traktor, është që kulica aty, se kemi në shu bile une, kam propozu nëse dojnë me bo mozeja ta krusha kur dojnë, që kjo traktor është iqë. Rakovic tipi quhet, se shiko edhe kulica është, është i naltë shumë. Po. Se uji ka qenë shumë drini ka pas. Deri këtu ka ardhur uji. Edhe keni kalu drinin me këtë traktor. Po, këtu në këtë kulicë, kjo është shumë e rëndësi, çon nalt. Baba ka pas shumë përvojë, po. Edhe i ka lidh konopt, edhe më tha që grat li të mohën e fëmit këtu. Se mundet më praptua diçka, do më çojsa nalt. Krejt deri këtu uji ka pas tash. Po. Kur është me mat. 1 metër e diçka gati 2 metra uj ka pas numi. Deri këtu ka ardhur uj. E gratë janë kanë këtu. Uj kam na u kanë lagë. Domthon, unë me vllam kanë dalë atë. Edhe i mbyshim gratë se shumë gurra 300 gra fëmi. Vi që ka lënë te vllau lumin, kënaj mandaj vajza ajt se këta të tjerë i merrshin dhe i kanë strehur nëpër shtëpia këtu. Minier. 12 domon për 1 orë na kanë arrit mi kalu 1 orë 1 orë gjithë bashkë me këtë fshatin i organizu. E këto an krishin ato krejt ka qenë luftime, nuk u dit merr. I kam pas fotografit, po mi kanë marrë në Shqipni. Do më në kam bëtë dhe fotës, se më një shajë për gati ne për njohet. Edhe kemi arrit misteru, kemi najtë 5 ditë të bashkë. Mas 5 dite, na kanë përzonë për Shqipni krejt. E ata nuk e kanë ditë, a i kanë krejt vrama. Jo, unë më nësha mi lejnë, se na gjatë aktivitetit, më të qirazi edhe me nënë Tereze, ne kena pasap një ambulant, o është alë poshtë. Nënë Tereze këtu, unë kam pas barna, jam edhe motër mizinale, dhe me një motër mizinale të krush vogël, ju ishim qetësus, grave, fëmive, se ata kanë qenë shumë të merrum. Ja kam kap fëmijë prej dorës e dinisëri. E mirë, po nuk e kanë pritë që na dalim mi marr. Se ka qenë shumë edhe ujë i madh dhe rrezik. Se kemë ushtri, andaj ushtri. Po i kemi marr shpejt dhe ti tham nganjëherë, am kanë imu zoti, bile nana dhe tregon që kjo s'ka dashmë mlan. Aha, s'ka dash. Po i thash, po tu i thash se çkeli që e ka dhën këta. Ju shumë shkel tash, po tu gratë tu piskat fëmijë tu kaj. S'ke mujt me po na xhandi pa ju ndihmë. Nuk e kanë ditë se po del dikush. Edhe pse janë kohon tut me dalë. Këti vlau ka dalë kom të në anej dhe më ka një mu. Pasaj, kër i kemi kry krejt, mas 5 dite këtu i kena dhonë ushqime krejt, na ka dhonë urë dhe këtë kemi shku bashkë Shqipër. Mini e ma ne mas luzi, kam dhonë vetit dhe tyrmi edhe kam tërgu i këbales, dhe është du të me një mu në krushe, kemi hapë qendër, edhe kemi përnu 10 vjetë në krushet vogël, së pëti sa aktivitete me gratë. Për gjithë shka që ka ndodhë në krushe dhe tash edhe rolin e madhe dhe veprimtarin që kanë edhe gratë e krushe se di ma të gjithë. Marta, me të vërtit, një bravo shumë e madhe për kitë kontributin të ndë dhe në këtë pjesën e luftës që të regove dhe për gjithë shka tjetër. Po, veç, nuk kam konë vetëm, edhe kësë shpeshe. Sigurisht kjo pa mbështetjen. Familjen, dhe ma në babën e kam pas kratë djathë edhe vlaun. Babën edhe vlaun, për kështu. Ma në i shoshnin, fatin im kemë të akumë më të qëjazi, dhe ma në sa vetën i balën, edhe unë e pash shka është aktivizmi, shka është. Na kemi punu një, 2-3 vjetë kështu si aktivista të hasit, po. Në që kur kam shku në trajnime, në atë kohë, kam shku në Bosne me po. I ke ngrit kapacitetet të tua dhe më tjepër. Po, shumë. Dhe jam shumë falendrus, si do mas i këbalën se sa vitja ka marrë me atë pjesën me gratë, kështu me fshati, me këta udheca, e unë me i këbalën më ka avancu shumë trajnime dhe kam pa. Qka do manë më konë aktivistit aman, qka do manë më avoku, më lëbua dhe më zmu frigua dhe kështu.
domani se është punë e madhe, është në punë 30 vjeçare, s'muj me këto minuta, por ai ka qenë fati, jam shumë i madhë që jam taku me ato. Si aktiviste, me përvojë edhe. Ajo është. Ata kam përcjellë të vajzat, të vlazit, të... Tash po vazhdojmë të shtëpia. Po. Marta, mbritëm të shtëpia jote shumë e bukur e cila është në formë të librit. Po, jam mundu. Si shkando me bo një shtëpi libër. Ideën e kam pa pak gjashme në Mitrovic, se unë e kam një shoqe, motra që jazi ka përnu në Mitrovic, sa një e voca. Pa. Aja, por unë pastaj e kam kupju dhe kam bo ideën më të mirë, edhe pse nuk kam rri bashkë. Një është i me bo, po besoj se pudalohet, se qëllimi jam motra jonë është të edukosh një Ma është nuk i eduku një person, të eduku është femën e ki eduku familjen dhe shoqërinë. Që që nëzancët e mi ka të kalojnë kjo rruga kryesore e asit, kur ta shohin shpinë ti me formë librit, ju bjenë mend që du të me lezu. Ashtë do kam mendu. Pashma ti për ju bjenë mend për mësusën Marta, që ka Pat, eduku gjenerata e gjenerata. Po, mësusën Marta e din që kam shpinë, po forma e librit që zonë shtëpi do t'ja lo nipit, se kjo unë s'kam arbrit, dhe man, A e ke vendos pasarësin, a? Po, ajo është, s'kam se, është prona ti edhe, kam dërtu shqipin që kam bynë mu. Poshtë është makina, është një pudrum, nartë është saloni, kuzhina, krejt bashk, është do du, dhe lartë atje, do të bëj muzeun. Që sa ko e ke ndërtu? Shqipin e kam ndërtu që një 10 vjetë, po me kredit, normal, dhe alojnë kredit. Halojnë kredit për të shqipin? Po, e kam ndërtu kapa kapak se kam dash me edhe në formën që fare kam dash. E kështu kjo pjesë poshtë nga me bo me gur, e që kjo ka qenë qëllimja me dal libri me dritare, dhe më dhënë, edhe në gjyret e mundu mi a dhënë të një libri. Shumë e bukur, hajde shojmë edhe në këtë pjesën tjetër. Po, e tash këtu unë... Pra ti Marta këtu jetën e vetme? Po, po, vetëm jetoj. A është shtirë me jetu vetë? Jo, po, unë së rrishë më shpi, se unë vitë natën e kalojnë shpi. Po natën, ajo? Natën edhe ashtë të rritë qunë, të lezu, të shkru. Këtu kam... E lanë se unë kam hobi peshkimin. Apo? Këtu i lo makinën natën dhe ajo është goma që në ko pas kohë peshkoj. A delja dhe peshkon këtu në loma? Po, po, në unë jam lënë rritja me hobi, kam peshkime në tim ato. Këtu i kam një si kuzhinë verora si po drumë. Por du t'i shka me nërejtë kështu e një shprejt vogël atë. Si në fshatë, pak pa regullu po qave bose. Edhe hymirën kryesore ja kam po kënena, pra si se kënena ma ofër edhe familjen që i kam vlazi. Edhe aty e kam që krejt shpijet, por... Këto është hyrja? Po, hyrja, por nuk e kam da, veç banjën, e kam lënë krejt kushinë, sa lënë krejt se vetëm jam edhe... Së është problem, nëse... Marta, pra këtu është ambienti ku cilën e ke ndërtuar në shtëpinë tënde, po e shojmë këtu që ki kompjuter, printer, pra... Po, e... Punon shumë edhe në shpi. Në thash dhe rrugës, në mund, edhe më të që jasi, dhe ta shuqata nuk kemi në zhjo, tjetër këtu e shvizaj, që kam punë në isan për shuqatë, për shkollë i kemi në shkollë ati. Edhe kam mara këto gjërat e vjetra, këndin e... Këtu e kam të vanë që në në Terezën ka të shkoj, ato e kam i dalë, Lokja është aja, Lokja ime që më ka rritë, Teodora, që ka ndru jetë, që më ka... Gjushja? Nana Bobs. Nana Bobs. Jo, Gjushja është tjetër, ta është nërgoj Gjushja është kjo. Nana Nans, mëse hynëm. Kjo është Nana Nans. Kjo është një foto që ka bëha Iqbal Rëgova. Kjo gruja Ice Bobs. Të dy plakat të full, kjo gazeta, kjo është grua. Sa zografi e bukur. Kjo ka morë dhe në Amerikë dhe ka qenë një foto shumë e fort. E kjo i thojnë i kam gjashtër për nga pamja. Po, nana nans, po duket ashtu. E kjo gruja Ice Bobs, kjo janë njës. E kjo nana e Bobs ten. Po. Edhe kjo është baba. Më thënë, ku jemi me nanën dhe babën, kemi shku me vizitu. Në prekaz. Në prekaz, po. Edhe kjo është shmimi, nëse mëse jemi të gjërimi, që kam marë, po vishë këtë, 2006. Në kjo së pëdi apë më dojë. Jo, unë e më dhe. Qa? Do më nështë kjo shmimi në 2006, të shkryun kur Fundacioni për Paqe në Gjenevë, i zgjedh aktivistët më të talura që bëjnë ndryshime rurale. E të kështë në qëtëre, po. Prej Evropës kemi qenë tri. Në
Marta Katin e tretë, po i bie ke vendos me bo muze. Po, më që kështë e bi... Shka më dënë me ekspozu atë? Po, shiko, tashi, unë kam rujt një kam shumë, prej djepit jam që jam rrit, që i ka bini 150 jetë, sepse stërgju që ja kalon në nënëstime, e kam a i djep ka qenë në për shumë për shtinë në Amerikë, sa vedja ka ekspozu. Këtë të dërtoj një par shkall dhe kretë komplet, është e gaqë, maja vetëm për të vendos veshët, kam veshë komptare, nënës, lokës, talës, arkat i kam kretë, sa janë është një tem tjetër, ato i rujë, jam shumë adhëruse e tyre. Po dhe jetesën e paske qenë një pjesë shumë, shumë të bukur, relaksuse, drinin e paske afer. Drinin, peshkimin. Shtëpine e këbo si pas shefit të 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 Qumshtin ato, krejt gjallin ato prej vlaut, nusët dhe vlaut, do ma zonës nga më ko. A kur delin për zjanë, është e këthejmë prapë, se e vogël i kam rrujt delet shumë. Nuk i dijet. Ta është 7 vjetë delin për zjanë dhe diçka të më marë. Pa tjetë. Pak me shkru, pak me... Ki mundësi ma shumë me marë të shtëpis. Edhe me regullu qatë muzeum në altë atje. Si përreshtë. Se kjo shtëpi, zbesaj dukuj që kam i në banim, por let metet si një muzeum vogël. Për mesaj, nëse don, shta me thonë, për vajzat, edhe gjendë, po si të mos për vajzat e reja, puna parë është shkollimi. Një nanë shkolluar i dukon fëmijë të mirë. Po dhe natyrisht edhe djali, po. Sepse kohëve të fundit këtu nas, shumë vajza përshkojnë shkollë mirë, po të rritë, po këqyri me dalë jashtë, se për duket jeta ma mirë jashtë. Nuk di sa patë, qka mungon këtu qytetit. Ujë, krejt, makinat. Për pas transporti, dhe në fanë, autobusa. Pse me ikë qytet, të tonë këtu me jetu më knaqë, dëmonë, edhe më shkullu, pa shkullim s'ka jetë. S'ka ma, nuk mund është ti, nuk është se ta është tri këtim me pa telefone ato, teknologjin. Mirë po, ju të rikojnë kohën e pandemis, kur kem krejt njëzit metën pa ushime, nuk dishin fëmit të rriturit, të rrit me punu një bashkë, një sanë. Dëmon lufta, ku di unë në gjonat, du të fëmit me pregadit, me ditë me jetu, me punu edhe kopshtin edhe krejt punë, e jo vetëm një profesion. Se këtu ju s'jam e knaqë me rinin, që pëmënojnë vetëm diçka veç me teknologji, veç me moderne, të të me punu edhe tokën. Ti u dheqë edhe turnire sportive që i organizo këtë i pare? Po, vetëm kuadër në zanësave shkollave fillore. Po. Jo, unë vetëm, por e kam vazhdua të gjativen, se një kohë pa të ndërprej, se po marë në do gara komunale, ta është dojmë miri aktivizu prapë, a në kotë luftës na i kemi organizu. Tra me shkollat hasit, kemi majtë gara, e ta është dojmë miri aktivizu, se në fundit pretendojmë me bo hasin komunë. Ajo është pretendimi juaj. Jo, jemi për i krejt hasit. I krejt. Marta, ke shumë, shumë knatësi me kalu një ditë të tërë me ty, edhe me dëgju këtë rëfimin tëndë, aqë inspirus një grua aqë fort, edhe që ka bo shumë për komunitetin. Falenderit për juve, se ishte edhe për mu knatësi njerë, asë kam andru me që vjen të shtatë që ju përgëzaj.